Si në sflet me atë? Jo, se si jam mirë, se përna me të mishën dhe kamanje. E kiri pa ty dhe fati mazur. Mos ke me dhe tavakari me duhe. Jo, jo. Kjo si një, e zori dhe kërë jashtiva, e dira, të lënë basë. Tu, maru. Qiptar jemi, jame. E në Sali Berisha. Sali Berisha, jo. Kjo në qikë, gratë. Ti më dhe se kamaj një pëtom nga ty orë. Për qeva? Po, po. Tu. Fizik papa. Zotin Bekot. A, sa duri. Jo me gjithë bëzde, se shok vëllat. Jo, jo. Tu. Kamali, gari. Martje, do t'ale shme? Në Mars. Në Mars? Në gjithë e u qëllitë, gari i dha, kaneri i nga, u i ku. Aji, Macedonijës. A, dar u gjithë, dar u shë. A, në shama në zi. Si thaj, do bësh foto, thaj. Aji, me ujku në cëriku, dile di foto. Pse, bro? Pse, bro? E, puse. Puse, s'lam banjo alene, hajde grupa. Kërë që mi. Hajde.